Mirë se u rikthyet pas publicitetit, tashmë jemi sërish në studio. Ditën e sotme ne ju kemi folur për elementin bazë të jetës, siç është uji dhe mbi të gjitha uji i filtruar, uji i shëndetshëm me sistemet Camelot pa diskutim. Përpara se ne të lançojmë një klip shumë interesant i cili sigurisht është shumë domethënës, do jetë vërtet shumë interesant, duam të japim edhe një herë çmimet e sistemeve që ju ofroni për gjithë ata që janë duke na ndjekur. Tere. Filtri më i përhapur plus po është ofrohet falas, nuk paguhet, paguhet vetëm filtri i cili kushton 190 € në vit, është llogaritur kjo kosto. Që përkthehet 700 lekë në ditë. 50 cent, pra 700 lekë vjetra në ditë i bie kosto. Pra vjen kompania, ta monton në shtëpi, ti paguan vetëm filtrin dhe vitin tjetër paguan 700 lekë në ditë ju keni. Shërbimi i përfshir gjatë gjithë vitit, sepse këto teste të cilat ne i bëjmë këtu do t'i bëjmë dhe familjen, në mënyrë që të jemi të sigurt që ofrojmë pra një ujë 100% pastër. Përveç se i bëni ju këto teste, testat mund t'i bëni edhe vetë. Ju keni përftuar, i bëjmë dhe ditën e fundit të vitit që të shikojmë që gjatë gjithë vitit pra kemi po të njëjtën cilësi uji. Ndërkohë që përftoni 32 litra uji në ditë për vetëm 700 lekë vjetër. 700 lekë të vjetër 50 cent. Dalemi tek filtrit i Imperial Maximum, e thamë më parë, 1549 euro ky blihet dhe i kushton 300 euro filtrin një herë në vit. Është mbretëri i mbretërave në gjithë botën, cilësuar këtu është shumë vite më parë. Ajo që ka 20 dorë? 39 euro dhe 29 euro filtri një herë në vit. Po, dhe sasia e ujit që filtrojmë? 800 mg ose në pra gjithë vitin. Shisha dhe është llogaritur për një vit ose 500 rimbushje gjatë gjithë vitit. 500 rimbushje gjatë gjithë vitit për një person. Filtri i dushit kushton 170 euro përsëri dhe ai ofrohet falas, ama paguhet vetëm filtri i brendshëm i cili kushton 49 euro në vit. Asgjë. Edhe s'është asgjë. Për gjithë familjen. Lavatriça që është super ofertë me 60% ulje nga 549 euro 199 euro. Ju sfidoj atë që bën edhe Kameloti her pas here, nëse gjeni një sistem më të mirë të pastrimit të ujit, merrni 300.000 euro pra. Poni, vraponi, po deri tani nuk keni kemi. Një ujë më të pastër dhe një ujë më të shëndetshëm, pra një ujë që të jetë një cilësi më të mirë se sa uji që ofron sistemi i Camelotit. Marion, ne të falenderojmë shumë për prezencën në studio. Ndërkohë ne folëm për Camelot, por nëpërmjet klipit do të ndiqni diferencën mes Camelot dhe filtrave të tjerë. Unë sot kam vizituar edhe qytetin e bukur të Durrësit dhe më sakt kam vizituar një familje shumë të këndshme. Familjen e zotit Ilir Qesja dhe zonjën Mira Qesja. Të dy kanë qenë në profesion mësues, biokimist, zoti Ilir dhe zysh matematike, zonja. Ata na kanë parë në emision dhe kanë dëgjuar mbi filtrat e ujit Camelot. Unë pikërisht për këtë kam ardhur sot, që t'i pyes se përse kanë zgjedhur pikërisht filtrat Camelot. Po në fakt, pse lindi nevoja për të mbajtur një filtr në shtëpi? Ishte imperativ i kohës që në shtëpi të përdonim ujë të filtruar. Kjo është arsye që për shumë vite ne ujin e vdenim. Dita ditës kostoja ishte e konsiderueshme, njëkohësisht edhe përdorimi i ujit merr poshtë, bjerë sipër, ujë për të pirë, ujë për të larë, dhe jo gjithmonë isha i kënaqur me standardit që më konë të tregi. Me të parë emisionin në Top Channel, u intrigova për standardit që afronte Kameloti, në filtrin e ujit, dhe për lavatriqen e qazavateve dhe produkteve ushqimore. Filtri i Kamelotit më intrigon sepse i afron standarde jashtëzakonisht më të larta, përse për këtë karbonit aktiv karbon farmaceutik aktiv i prodhuar nga drurë cilësor në Havaj të Shtetet Bashkuara. Duke njohur më parë kompaninë, u gëzova që në vendin tonë më së fundi një produkt i tillë hyri në treg. Dhe pa dyshim e mora dhe i besova. I besova sepse uji që më vjen në shtëpi është uji natyral i burimit fushkullës. Nuk është më uji i cili ka aroma të pakëndshme, nuk është ujë që ka baktere, si rezultat i përzierjes me ujrat zeza, apo kimikata të ndryshme. Kështu që më së fundi mora një ujë natural. Së dyti, ujë i filtruar më duhet dhe tek dushi, sepse nëse lahemi, trupi nga nxehtësia vapore, dhe ne marrim klorin dhe mbetit të ndryshme, produkte të ndryshme këti ujë në trupin tonë. Pra nuk mund të kuptoha që të pish një ujë të filtruar dhe të lash me një ujë të pa filtruar. Si rjedhoj e
këtij standardi. Pashë isha i mangur në familjen time, nëse nuk do merre dhe lavatriçë. Tashmë dihet që si rrëdhoje rritjes sentimentit në kulturën bujqësore apo në drektori, përdoren gjithnjë më tepër hormone apo pesticide. Por temi realist, pesticidet nuk lahen, edhe nga shiu duan kohë të lahen në bujqësi. Në tregun tonë sapo spërkatem me pesticide ose me hormone, ne i blejmë këto produkte. Dhe duke ardhur në shtëpi, nuk i lajmë dot, edhe sikur duam t'i lajmë, t'i fërkojmë maksimalisht qoftë edhe me sodë buke. Maksimumi 20-30% të këtyre hormoneve ose pesticideve apo nga kece bakteriale në mund të lëvin. Ju jetoni vetëm në shtëpi apo jo? A ja vlen kostoja e ndërimit të filtrit nëse e krahason atë në raport me blerjen e ujit të pishëm në shishe? Kjo është problemi, më banal të mendoja. Por sa i përket problemin tërësi, sepse shëndeti është primar. Në bazë një llogarie, zonja e shtëpisë konstatoi që është më lirë, është më lirë. Aq më tepër po të ishte një familje më e madhe, që do kishte shumë leverdi ekonomike. Plus lodhjes që tha emshoj që do mbash bidonat, aq më tepër ne që i kemi në 40 do hypesh, do zbresësh gjithato bidona, jo shumë pallate kanë ashensor të tjerë të ngjisin në këmbë. Plus kësaj, ujrat e ndryshme gjithmonë serviren me bidona plastik. Edhe ato nuk duhet të qëndrojnë në diell, sepse përndryshe nuk e kanë më atë standardin e ujit dhe duhet konsumohen shumë në një periudhë shkurtër kohe. Ti mund t'i blesh ujin për një herë e i vendos në një vend të freskët që jo çdo shtëpi e ka, se nuk kanë aq vend sa me depozitu dhe ujin. Edhe kështu që uji mund mos ketë ato standarde që duhen. Pra jo vetëm që heq lodhjen, shpenzimi është aty, por thash nuk e di çfarë standardi uji më për sa i përket filtrit të dushit. Me qëtë një, nuk ka shumë flok, nuk i vërë shpun, po të tjere që kanë flok, flori i hedhë në tokë. Qërë i shkatron? Do më thënë i shkatron. Se së duat i një flok të mija me ka hedhë dushi aty, e që gëzohë që s'pas kënë floku. Po, nërko, e keni pasur dhe oferta nga kompanit të tjere që ofrojnë filtrin e ujt? Kemi pasur, në shpin kanë ardhë 2-3 përfajsus kompanive të ndryshme, të cilët përpijishin të induktonin të kun, dëshirën për të marrë të ajo kompani ujt. Në mënyrë abuzive, ato të regoni mënyrë analitike, jo në që ka ujë, ose se tush përbërshit me ekipe minerali që ka ujë, pa cilët e isqyot ujë. Kështu që kuptohet, mashtrimi vinte dhe unë nuk pranoja, vazhdoja me to. Unë e du me gjithë kriprat minerale, pa ndo. Pra unë duhe ujë natural, të cilë vetëm kameleoti më afronë. Sepse ujë nga fushkuja, po t'jem fushkuja nuk marë fitët kameleotit. Arsyeja që marr këtë filtr është sepse uji nga fushkuqja, që të vimë në durrës, më vjen. Qoftë me problemet që kanë tubat, qoftë me ndotit që përzihet uret e zeza, qoftë me kimikate të ndryshme, jo klori, jo tjera, probleme tjera. Qoftë me baltovina që ndreshet. Pra, gjitha këto, unë më heqë standardin. Qoftë uji që më depozitohet në depozitat që ne kemi poshtë pallatit. Po, për pare se të lidhnit kontratën, pra të firmosnit kontratën me kamelot, a kërkuat të ju që të bëhen sërish ato testet dhe probat, si arritët që të besoni? Emisioni në Top Channel që mjaft bindës. Kështu që unë besoj verbërisht tashti, sepse gjithë emisioni ndërtuar me probat, me argumentat, ishe i tillë që... E provu me dhe këtu? Që nuk më lente... Nuk më lente... Nuk bindesh... Nuk më lede kujvo. Pasaj prova që u bënë në shpi me... Shumë denjëm dhe disa po që e analizum me vetën, qoftë nga vikpamja ekonomike, qoftë në këtu dhe mendum që... Pra, njëri biolog dhe kemist që vlerëson anën shkencore dhe zonja matematiciene që vlerëson anën e shpenzimeve. Ekuacioni është zgjidhur. Natyrisht ka pjesën e vetë të administrimit të shpis, nuk ja heq njëri këte. Ndërkohë, unë duhet të pyesë edhe për lavatriçen e frutave. Për disa njerëz mund të duket si një kosto ekstra ose një kosto shtesë të blerit edhe të lavatriçes, pasi keni blerë filtrin e ujit dhe mund të lajmë frutat mirë vetë me dorë. Ju pse zgjodhët që të merrnit edhe lavatriçen?
përpara se kjo më takon mu larja, një mund dhe kjo se... Të takon dy larja, është e vërtet, po nga ana shkencore nuk të takon ty. Jo, nga ana shkencore, okay. Po nga ana si jam visë, ishe shumë e lotëshme, që ti lash një për një zërë zapatet, do t'i vërkosh edhe me një rjetë të posaqme për atë, që duhet ladhe rjeta pastaj, edhe hargjon të një kohë relativisht. Edhe nuk i lanë 100%. Plus që nuk lanë 100%. Ta zem spinaqi, unë dërisha të avlasha tre herë, edhe ta kullojsha dhe pastaj nuk isha aqe bindur, a ishte lanë mirë apo ja. Apo salatën, apo rukolën? Po, që janë gjana të përtiqme salatër. Dhe të vështira. Frutat, salatat, zarzavatet, pabigjat. Kjo është efekti mekanik i problemit. Nësa ajo që është, që më intrigoj, është sepse që problemi kimik i problemit, zgjidhja kimike e problemit. Që është ozoni? Shitrajt alotropike oksigenit. Është O3, i cili në fraksionin e kohës, se kondëndajt në oksigen molekular dhe oksigen atomik. Është pikrisht oksigjeni atomik i cili oksidon çdo mikrob, çdo agent patogen. Pra, shkatron çdo virus, çdo mikrob që ka. Do të thotë që fruti që ti merr, nëse nuk trajtohet me ujë me ozon, ana mekanike lahet, pa ma kimikisht të gjitha papastërtit, hormonet, pesticidet, gjithë shkatrohen. Jo vetëm kaq, por edhe koha që ky frut rrin në shpirt 3 ditë më shumë. Dhe ti e merë të pasë dhe më të hash direkt si që është aty. Ndërsa, e që është më interesante, është më të lash dhe mishi, më të lash dhe peshko. Pra mishi që në marim, qof pullat, qof mishi i vichita, trajtohet me antibiotik edhe me hormone. Antibiotikës e pse duhet, se zbën ju duhet mjekohet, ama në trupin ton, me ndo që bëhet. Kjo makinë më hek të drejtën këta marrë këtë mishë pa antibiotik. Ta marrë të mishë pa hormon. Duke mos i ndërhyrë në proteina dhe në vlera. Që jetë në asë një mënyrë. Pra, nuk ka asë një arsye pëse mos ta marrë. Gjithë kjo, mu më thuat që zotri jeton në një kohë që shkencat ka vanë në dispozicion një lavatriçe. Nuk ka asë një arsye pëse mos ta marrë. Në që fëse fitri për sëritet gjithdo vit që do merë, lavatriçe në bleni herë dhe nuk kema shpenzime. Që që mu më duket se ajo është më me leverdibile. Në zonjës e shlesësuar. Duhet përdor me ujnë që nëziret nga fitri kamelogjët. Plus kësaj, kemi vure edhe një gjë shumë interesante, se ujnë që nëzirim nga lavatriçja, unë mund të higjenizoj edhe bufen, masi e kam lame shtupën që e higjenizoj ma te, dhe po t'i vini re të balkon një dy lule që para tre muajve ishin shumë, do me thënë, të vogla, dhe rriten me një mënyrë shumë... Keni uitur dhe lule, shpre. Dhe ajo, pas ajlash ka enkas, për këtë kjo, lulja është blej... Lulje krishtlindjeve. Dhe ato rrojnë vetë për krishtlindje. E vërtet. Ajo ka, që të jemi fundi majit, edhe ajo ka 5 muaj e një javë që nuk prishe. Vërtet më brezbojnë. Vetëm e ujnë që i hedhim nga filtri. Nga lavatriçja, jam e ozonë. Pra, dhej sa lullës e jetë, e regeneronë. Atë e pëse më smendoj që edhe... I japim ujnë. Lavatriçe. Që më smendoj që edhe unë kam të kënaqësi të regenerohem. Në fund fundit, ujë është jeta, apo jo? Ju falenderoj shumë të dyve dhe jeni shumë të këndshëm. Faleminderit, mirë se të vini. Jeni të mirë pritur. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpinë Tonë. Përshëndetje, unë jam Albani nga një tjetër emision. Për të regjistruar në kanalin e YouTube të Top Channel, ju duhet të klikoni këtu. Gjithashtu për të ndjekur të gjitha videot më të klikuara nga emisioni ynë, por edhe nga Top Channel, duhet të klikoni këtu.